Banorët e shtëpisë së plagjve në Suarek, jetimat e Ballkanit, të dielën patën një vizitë të veçantë. Me shumë dashuri e fjalë të mira, ata dorë për dorë mirë pritën presidentin e Shqipërisë Bajram Begaj. Tek sa e përshëndeti të parin e Shqipërisë, fjalët e Marta Kuqit, banore e kësaj shtëpie, ishin se Halil nuk bën më nana. Halil nuk bën më nana, ku prarandili e dhe. Por Begaj tha se nuk pajtohet me Martën, pasi duhet ketë sa më shumë njerëz si Halili. Si shta e zonja atje, Halil nuk bën më. Nuk ka më. Po, unë nuk jam dakord. Unë nuk jam dakord sepse duhet kemi shumë Halil. E banorë tjerë gjetën rastin të shprehin dëshirën për bashkimin e Shqipërisë me Kosovën. Gjyrë Zoti që na prumni mu bashku Kosova e Shqipëria, Shqipëria etnike. Presidenti Begaj thot se vlerat e humanizmit Kosova i ka më të theksuara si Shqipëria. Vlera si filantropizmi duhet t'i promovoj. Ju në Kosovë e keni shumë shprehë dhe më vjen shumë mirë. Do shta neve e kemi harruar se çka që më vojtim. Në emër të banorëve të shtëpisë, falenderoj shumë që keni dërguar. Falënderime për vizitën shprehu humanisti Halil Kastrati, i cili përmendi bashkëpunimin dhe ndihmat në Shqipëri. Gjithashtu kemi edhe bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me gjitha komunat këtu. Kemi nisë edhe në Shqipëri, kemi memorandum bashkëpunimi me Kuksin, Lezhën, e inshallah po shkojmë duke u zgjeru. Kurse i pari komunës së Suharekës, Bali Muharemaj, u përkujtes që presidentit Begaj t'ja prezantoj qytetin ku edhe gjendët shtëpia. Në këtë jetë, vetëm mendoj që mendojnë për familjen të anë, mendojnë për qërtë, që i dushmin të mendojnë i dashqërtë edhe së për para kur më sërë. Kësaj vizite nuk i munguan bashkëpuntorët e shoqatës jetimat e Ballkanit, që ndërta është edhe politikani Bexhet Pacolli. Begaj u njoftua me çdo cep të shtëpisë e me staf të saj, e për fund vizita u përmbyll me një drek. Në 24 vjetorin e